Luiz Eli. Jo. Po kush? Këtë djali që fitoj në Shqipni. A Gjesti? Gjesti. Aj, e ka pasë lojë, dhe më thonë, kam rri me i qitë për sistemit kështu. Me qka? Qa ka pas, cila ka qenë? Aj, natyra ti është. Natyra e ti për deri sa ata besoj që kanë llogarit që ky është të lujt një rol, ky veç e ka dit natyrën e ti, i ka pas pikat e forta, e ka dit saktësisht, se ka pas përvoj, të shiqu pe tjerave dhe o konë. Që përvojë kanë të gjithë? Mas mirti e ka lujt lojën prej tënëve, përveç ati A po thu që ka pas ati momentit që ndodhi, se aty zguxon me pas, më thonë, goditje e sene, për të cilën besoj që I ka të gjitha palët janë pendu me një farë mënyre, se ade ka njerëz që në moment edhe e bojnë një veprim, po mas një e nihen keq. Po, për që ato nuk analizoj unë veprimin, unë qëllimin e analizoj. Tregom, a po thu që ka pas Gjesti mask? A është qaj Gjesti që ka fitu?